الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله बाहर बिठाए हैं लोग आपने आगे भी आ सकते थे एक साथ बन सकती है लोग आगे आ जाएं पीछे से कुछ और आगे आ जाएंगे जो बाहर हैं कुछ उनको उधर बुला लेना अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إنما يعمر مساجد
مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخشى إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. Përkthimi I këtij ajeti është si vijon Xhamit e Allahut I viziton ai që beson Allahun dhe ditën e ahiretit, që kryen namazin dhe jep zekatin dhe që nuk ju friksohet askujt përveç Allahut. Sigurisht së shpejti të tillët do të shpihen drejt fitores. Alhamdulillah, Allah I madhishëm po na mundson sot të falim faljen e së xumas në xhamin e parë të xhamatit musliman Ahmedia në Irland. Allahu I bekoft në të gjitha drejtimet ndërtimin e kësaj xhamie. Ndonë se është një xhami e vogël, ajo përbën një deklaratë fuqishme se ndjekësit e Mesihut e premtuar alayhis salam do të kumtojnë prej këtu njëshmërinë e Zotit dhe do të vizitojnë atë për të adhuruar Zotin 5 herë në ditë. Ata do të lajmërojnë se xhamit janë vende ku promovohen dhe përmbushen të drejtat e krijuesit dhe të krijesës së tij, e jo vatrat ku strehojnë nga tresat dhe trazirat. Këto xhami ndërtohen për të adhuruar Zotin e të gjitha botëve, I cili ka shfaqur fuqinë e tij absolute për gjatë të gjitha kohrave. Po ai Zot, I cili ashtu siç në të kaluarën ja kishte manifestuar çdo populli kujdesin e tij për zhvillimin material dhe shpirtëror, edhe sot po I dhuron botës mëshirën dhe mirësinë e tij. Do të vazhdojë të bekojë edhe në të ardhmen. Mëshira dhe mirësia e tij nuk kufizohen me ndonjë popull të saktuar. Përkundrazi, ato I përkasin mbar botëve dhe popujve. Po kështu, xhamit e ndjekësve të Mesihut të premtuar alayhis salam gjithashtu synojnë për të njoftuar botërisht se sot vetëm duke u bashkuar me xhamatin e këtij Mesihu me të vërtet mund të njihet mëshira e Zotit. Ne ndërtojmë këto xhami për të bërë të njohur se fundi I pështjellimeve në mbar botën mund të arrihet vetëm përmes mësimeve të bukura të Islamit, të cilat përcjellin mesazhin e dashurisë, harmonisë, paqes dhe pajtimit. Nga këto xhami kumbon nevoja e dashurisë dhe vëllazërisë mbar botërore dhe buqet mesazhi I ndalimit të luftës dhe gjakderdhjes dhe për t'i thënë jo shpatës dhe armëve të tjera të shkatrimit. Xhamit që ndërtojmë ne dëshmojnë se kushdo që e viziton është I privuar nga të gjitha ndjenjat e hakmarrjes, mizorisë dhe të shkeljeve të drejtave të tjerëve. Xhamit tona janë simbolet dhe qendrat e përkushtimit të plot në përmbushjen e të drejtave njerëzore. Kushdo që hyn në të betohet se është I gatshëm për të fluar çdo gjë. Pra është I gatshëm për të sakrifikuar çdo gjë për të përmbushur të drejtat e të tjerëve. Nëse në një anë zemrat e tyre janë mbushur me ndjenjat dashurie dhe mshurie për të dashurit dhe të afërmit e tyre, nga ana tjetër
armiqësia për e kundërshtarit nuk i pengon në përmbushjen e të drejtave të armikut. Xhamit tona janë shprehje më të dukshme se flamurtari dhe kampioni më i madh i lirisë fetare është Islami, dhe për të dëshmuar këtë, dyert e xhamive tona janë të hapura për çdo. Kushdo që beson në një Zot, pa marrë parasysh se është musliman apo jo, nuk do të ketë asnjë pengesë nëse bën adhurim në këtë xhami. Xhamit tona dhe çdo besimtar ahmedian që i viziton për të adhuruar Zotin, deklarojnë se mbrojtja e faltoreve të çfarëdo feje është përgjegjësi e çdo muslimani të sinqert. Kjo detyrë është po aq e rëndësishme sa mbrojtja e xhamive të tyre. Xhamit tona na ndërgjegjësojnë se besnikëria ndaj Allahut është pjesë e besimit. Një besimtar nuk mund të konsiderohet i tillë derisa ai nuk është besnik ndaj kombit dhe Allahut të tij. Pra janë një sër çështjesh që detyrojnë besimtarët, të cilat janë lidhur sinqerisht me xhamin, që ata mund të përmbushin detyrimin e tyre ndaj xhamive vetëm nëse ata u përgjigjen të drejtave të krijuesit dhe të krijesës së Zotit. Të gjitha këto porosi gjenden në Kur'anin famlart. Ndërsa prijesi dhe padroni i dërguari i Allahut, profet Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, në mënyrë të përsëritshme na ka tërhequr vëmendjen ndaj tyre, madje përmes sjelljes së tij shembullore dhe modelit të tij të shkëlqyer, ai na ka treguar mënyrën e përmbushjes së këtyre të drejtave, si ndaj Zotit, po ashtu edhe ndaj krijesës së tij. Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam la shembull të papërsëritshëm të mbrojtjes së dinjitetit njerëzor, të promovimit të dashurisë dhe paqes, dhe të vendosjes së harmonisë në shoqëri. Këto nuk janë vetëm deklarata, por janë fakte që mbështeten nga historia. Një herë i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam lejoi një delegacion të krishterë që të kryente ritualet e adhurimit brenda ambientit të xhamisë. Dhe pikërisht ky është ai mësimi i vërtetë i Islamit, për zbatimin e të cilit në këtë epokë na ka porositur edhe shërbëtori besnik i të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, pra Mesiu i premtuar alayhis salam. Pra, kësaj mësimesh të Islamit dhe shembujt e tyre përkatës që ju kam parashtruar janë të tillë se imami i kësaj kohe, Mesiu i premtuar alayhis salam, duke na tërhequr vëmendje për zbatimin e tyre, na këshillon se kudo që do të ndërtoni xhami, duke pasur këto parime dhe qëllime, atëherë me të vërtet do të qelni shtigje të reja të promovimit dhe përhapjes së Islamit. Kështu, njerëzit do të interesohen për Islamin, ndërsa mësimet e tilla do të fitojnë zemrat e tyre, dhe kështu do të rritet gjithnjë më shumë edhe numri juaj. Pra, kjo është ajo objektiv kryesore për të cilën na duhet të ndërtojmë xhamit tona. Duke parë mësime të tilla të ndritshme, tashmë edhe media botërore po interesohet drejt nesh, qoftë njëri i zakonshëm apo personalitete të shquara nga politika, tërhiqen nga ne. Pra interesohen për ne. Kur shohin se në një anë gjenden grupe ekstremiste të angazhuar në gjakderdhje dhe masakra barbare, ndërsa krahas tyre ekziston një xhamat i cili po bën përpjekje të mëdha për paqe, dashuri, harmoni dhe tolerancë. Nëse në një anë qëndrojnë xhamit e të ashtu quajturve musliman, nga të cilat ata nxjerrin vetëm mllefin dhe vjellin vrerë në emër të Allahut dhe të dërguarit të tij, duke përdorur sharje dhe shprehje të ndyra, ndërsa në anën tjetër janë xhamit për të cilave burojnë vetëm fjalët e dashurisë dhe harmonisë.
ngrihen pas thirrmat e dashurisë për të gjithë dhe urrëtie për askënd. Sigurisht këto u tërheqin vëmendjen mjaft personave. Kjo u ngjall kurreshtje se sipas kanë kaq shumë dallim në këto dy lloje muslimanësh. Pastaj kjo kurreshtje nxit për të njohur më shumë rreth xhamatit musliman Ahmedia përmes medias moderne dhe internetit. Pardje kam bërë një vizitë në parlament në Dublin dhe jam takuar me disa deputet. Njëri prej tyre mu drejtua duke thënë se ashtu siç xhamati Ahmedia po bën përpjekje të mëdha për ngritjen e vlerave njerëzore dhe vendosjen e paqes në botë, nuk e shohim te muslimanët e tjerë. Pra këto përpjekje nuk i shohim te muslimanët e tjerë. Sipas tij, ai kishte nxjerr këtë përfundim pasi që kishte studiuar thellë rreth xhamatit. Ai shtoi se tashmë që jam njohur me xhamatin, kam shumë dëshirë se xhamati musliman Ahmedia të ndërtojë një xhami së shpejti edhe në Dublin. Dhe kështu mesazhi i dashurisë dhe vlerave të larta të promovohen edhe në qytetin e tij. Kështu që Allahu i Madhërisëm përmes kësaj mënyre po i shfaq botës anën tjetër të Islamit. Pra njerëzit të mos nxitojnë për të paragjikuar Islamin, pa i parë anën tjetër të Islamit, të cilën po e shfaq xhamati i themeluar nga shërbëtori i të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Prandaj nuk duhet të kënaqemi vetëm me ndërtimin e kësaj xhamie, dhe duke kujtuar se mbar bota ka parë këtë xhami përmesmatas. Tashmë edhe ju mund të thoni me krenari se edhe ne kemi xhamin tani. Inshallah, sonte në darkë do të zhvillohet edhe një eveniment tjetër dhe pritet që disa intelektual do të marrin pjesë në të. Ata do t'ju thurin lëvdata për bukurinë dhe për hirshinë e xhamisë. Më vonë këtë xhami do të vizitojnë në momente të ndryshme edhe grupe të tjera nga qytete të ndryshme. Sigurisht kjo gjë do t'ju gëzojë se brenda këtij muaji ka shumë grupe kanë bërë vizitë në xhamin ton. Por mos kujtoni se keni arritur objektivën e xhamisë. Pra qëllimin e ndërtimit të kësaj xhamie. Pra, siç ju kam thënë, se me ndërtimin e kësaj xhamie ju bëni disa deklarata dhe ato ju ngarkojnë me detyra mjaft të rëndësishme. Çdo musliman ahmedian duhet të jetë i vëmendshëm ndaj këtyre përgjegjësive dhe ndaj mënyrës se si do të realizohen ato. Unë ju kam përshkruar rolin dhe kontributin e xhamisë dhe çfarë mesazhi del nga xhamit tona. Si mund të përgjigjemi të drejtave të krijuesit dhe atyre njerëzore? Nëse nuk jemi interesuar për përmbushjen e tyre, atëherë këto mbeten thjesht deklarata bosh, pas një përmbajtje. Madje edhe pas firmat dhe sloganet tona do të jenë sa për të mashtruar botën. Atëherë, ne përmes fjalëve të bukura dhe propagandës, sigurisht mund të kënaqim botën, por nuk do të kemi as pak interesim ndaj qëllimit më kryesor të ekzistencës sonë. Pra, ndaj kënaqësisë së Zotit dhe ndaj mënyrave që na mundsojnë këtë kënaqësi. Ajetin që ju kam recituar në nisje të fjalimit përmban cilësitë e besimtarëve që vizitojnë xhamit. Shtrirja e këtij ajeti ka përsen kufit e xhamisë së shenjtë në Mekë dhe përfshin gjithë ato xhami që vizitohen nga besimtarët të pajisur me këto cilësi. Allah lartësuar duke përshkruar tiparet e tyre në një ajet thot: "Ashaddu hubban lillah." Pra, besimtarët i kushtojnë dashuri më shumë Zotit, dhe asgjë nga pëlqimet e kësaj bote nuk mund të krahasohen me atë dashuri. Ata bëjnë të gjitha përpjekje për të kaluar një jetë në kërkim të kënaqësisë së Zotit. Nuk ndodh kurrë që interesi material për ndonjë çast t'i largojë ata nga kjo dashuri.
Dashuria e Allahut u kërkon në nënshtrimin ndaj porosive të tij. Kjo dashuri e nxit njeriu për të adhuruar Zotin, dhe jo që njeriu për shkak të angazhimeve të tjera të harrojë namazin. Për të arritur interesin ekonomik të veprojë me gënjeshtra të tjera. Momentin që njeriu ndodhet në një situatë të tillë, ai duhet të pjesë veten. Kë e do më shumë? Zotin apo interesin material? Nëse mjetet dhe çështjet materiale po I largojnë atë nga përmbushja e porosive të Zotit, atëherë sigurisht atë e pushton dashuria e kësaj bote. Mesihi premtuar alayhis salam ka shkruar, ai thot, duhet ditur se sedri I Zotit të lartësuar nuk duron bashkëpjesëmarrjen me askën në dashurinë personale të një besimtari ndaj tij. Besimin që e dua më shumë se çdo gjë tjetër mund të ruhet vetëm atëherë kur ne nuk e ndajmë këtë dashuri me askën tjetër. Kjo është një çështje mjaft e rëndësishme. Çdo musliman mund të dëshmojë se ai e do Zotin dhe të dërguarin e tij. Madje në emër të kësaj dashurie ata bëhen gati për të vrarë apo për të vrarë. Ne kur nuk kemi dëgjuar nga goja e një muslimani që ai nuk e do Zotin apo të dërguarin e tij sallallahu alaihi wasallam. Pra, megjithatë, sa janë ata që sinqerisht u nënshtrohen porosive të Zotit dhe të dërguarit të tij sallallahu alaihi wasallam. Merrni vetëm rastin e namazit. Ne duhet të analizojmë se a me të vërtet ne falemi duke përmbushur të gjitha kushtet e namazit. Mjaft njerëz thonë se ata falin 3 apo 4 namaze. Janë edhe të tillë që nxitojnë për të përfunduar namazin, sikurse po heqin një barë të rëndë nga vetja. Namazi që është mjet për t'i ofruar Zotit dhe shpreha e dashurisë ndaj tij. Nëse ne nuk po e falim me vëmendje dhe për kushtim, atëherë nuk po plotësojmë kushtet e namazit. Allahu I Madhërisëm duke përshkruar tiparet e besimtarëve, tregon se kur u bëhet thirrje për t'u nënshtruar urdhërit e Zotit dhe të profetit të tij sallallahu alaihi wasallam, ata përgjigjen duke thënë ne dëgjuam dhe u bindëm, sami'na wa ata'na. Se cili prej nesh duhet të analizoj veten në përmbushjen e këtij kriteri. Vetëm një vetvlerësim mund të na sugjerojë gjendjen ku ndodhemi. Kurani famlart parashtron porosi të shumta, të cilat sipas Mesihut të premtuar alayhis salam janë rreth 700. Ai ka thënë se kushdo që nuk I bindet qoftë njërës për e tyre, apo nuk mundohet për të ndjekur atë, atëherë ai ndërpret lidhje me të, pra me Mesihun e premtuar alayhis salam. Besimi unë në Allah mund të përsoset vetëm nëse ne I zbatojmë porositë e tij. Ne themi se besojmë në ahiret, por për një pjesë të konsiderueshme prej nesh, kjo deklaratë mbetet vetëm një shprehje gojore. Sepse po të jeti përsosur besimi I njeriu, ai sigurisht do të shmanget mëkateve dhe shkeljeve të drejtave. Ne, duke u friksuar nga ligji I shtetit, ndalemi nga mjaft veprime dhe I bindemi autoritetit, por guxojmë të bëjmë veprime të padrejta, sepse edhe pse mëtojmë gojarisht, nuk mendojmë rreth ditës së gjykimit. Shumë kush nga ne falen vetëm atëherë apo falen me mallëngjim dhe ngashërim kur luten për interesat e tyre, pra udhhiqen vetëm nga interesat materiale. Disa frekuentojnë në xhami duke menduar për përshtypjen që mund të kenë të tjerët për mungesën e tyre në falje në xhami. Ndërsa Allahu I Madhërisëm ka deklaruar se ata që I vizitojnë xhamit falin namazet e tyre vetëm për hir të Allahut. Ata kryen të gjitha faljet e obliguara në kohën e tyre të saktuar, duke synuar vetëm pëlqimin e Zotit,
ibadetet e tyre i kushtohen vetëm pëlqimit të Zotit, si dhe shpenzimet në rrugën e Allahut synojnë po kënaqësinë e Tij. Ata nuk i friksohen askujt përveç Zotit. Allah thot se kësaj besimtarësh jo vetëm se betohen për besimin e tyre, por ata gjithashtu dëshmojnë për krahjen e Zotit në çdo çast të jetës së tyre. Çdo hap i tyre hidhet në shtigje të reja të udhëzimit, të hidajetit, dhe çdo hap u qel portat e fitores njëra pas tjetrës. Ky udhëzim i shpihet drejt sukseseve. Është prej mirësive të Allahut ndaj xhamatit musliman Ahmedia se ky xhamat në xhirin e tij përfshin besimtarë të tillë që jo vetëm mëtojnë për besimin, jo vetëm që pretendojnë për besimin e tyre, por punojnë për të arritur kënaqësinë e Zotit të lartësuar. Ky është sekreti i përparimit dhe hetësurisë së xhamatit në tërësi. Prandaj, për të bërë pjesë në këto mirësi dhe për të përmbushur të drejtën e xhamisë, secili nga ne gjithnjë duhet të nënshtrojë vetes kontroll, që të mos na mbetet asnjëri i privuar nga bekimet e këtij përparimi dhe nga mirësitë e Zotit të plotfuqishëm. Frikat tona të mos kenë karakter material, por ato të synojnë vetëm dashurinë e Zotit, që krijuesi ynë i dashur të mos zemërohet prej nesh. Prandaj, tashmë kur kjo xhami është ndërtuar, ju do të jeni në qendër të vëmendjes. Prandaj, secili nga ne duhet të kontrollojë veten duke përmbushur përgjegjësitë e besimit. Do të na duhe sa më shumë se kurrë. Do të na duhe se më shumë se kurrë të bëjmë përpjekje të sinqerta për të nënshtruar veprat tona mësimit e Islamit. Vetëm duke arritur këtë, ne me të vërtet mund të aftësohemi për të prirë vizitorëve të xhamisë drejt udhës së drejtë. Pas ndërtimit të kësaj xhamie, do të qelen mundësi të reja të promovimit të Islamit dhe njohjes së tij. Njerëzit do të vinë për të vizituar xhamin. Kudo në botë kur ndërtohet xhamia e xhamatit, vizitorët, nxënësit e shkollave dhe grupe të ndryshme vinë për ta parë atë. Madje për shkak të veprimeve të pahishme të disa muslimanëve, bota nga kurreshtja është interesuar më shumë për të njohur Islamin. Nëse ata gjejnë shfaqjen e Islamit të vërtet nëpërmjet veprave dhe gjendjeve tona, atëherë sigurisht do të marrin përshtypje të mira. Pra, pas ndërtimit të xhamisë, përgjegjësitë e banorëve të kësaj zone janë rritur ndjeshëm. Unë po e përsëris këtë disa herë për t'ju treguar se ju nuk jeni më të fshehur. Na ishte një kohë kur xhamati i Irlandës ishte i vogël dhe askush nuk e njifte. Ju nuk jeni më ndër ata që janë të panjohur. Ndërtesa e hishme e xhamisë dhe minarja e saj e lartë po ju bën çdo ditë e më shumë të njohur para botës. Inaugurimi i saj sot dhe evenimenti i pasditës do t'ju përcjellin prezantimin e kësaj xhamie edhe të tjerëve. Ndonë se gazetat tashmë kanë filluar të shkruajnë diçka rreth xhamatit dhe inshallah gjatë ditëve në vijim do të botohen edhe lajme të tjera të bujshme, të cilat do të njoftojnë lexuesit rreth xhamatit musliman Ahmedia dhe Islamit të vërtet. Atëherë kjo xhami nuk do të mbetet më në qendër të vëmendjes së qytetarëve të Galwez, por do mësojnë edhe banorët e qyteteve të tjera. Dhe kështu, ata do të gjejnë shans për të vizituar këtë xhami. Kjo është përvoja jonë në vendet të tjera. Kështu, angazhimet tuaja në thirrje dhe tabligh do të marrin një hovë të madh. Prandaj secili musliman Ahmedia duhet të përgatitet edhe në fushën e njohurisë, që të jetë i gatshëm dhe i aftë për të përgjigjur pyetjeve fetare dhe shkencore. Po kështu, mbetet
gjë e rëndësishme për të reformuar gjendjen tonë praktike. Po kështu mbetet gjë e rëndësishme për të reformuar gjendjen tonë praktike. Aty ku donte të na çonte Mesiu i premtuar alayhis salam. Unë ju kam shpjeguar rreth këtij standardi. Ai standardi është një shtrimi, ai standardi është nënshtrimi i plot ndaj porosive të Allahut. Ju me të vërtet duhet të lini ato përshtypje që banorët vetvetiu të joshin pas jush. Prirja fetare është mjaft e gjerë në këtë shtet. Është i vetmi vend në mbar Evropën ku njerëzit, qofshin të pasur apo të varfër, referojnë për bindjen e tyre fetare. Ata shprehen pas asnjë droje, pas një druajtje se janë fetar dhe ndjekësit e fesë së krishtere. Ne duhet t'u tregojmë atyre se sipas mësimeve të fesë islame, Isai, pra Jezusi alayhis salam, ishte profet i vërtet i Zotit të Madhërisëm. Dhe pas përfundimit të misionit të tij si profet, ai u nda nga kjo botë. Burimi i të gjitha fuqive dhe Zoti i të gjitha botëve është i vetmi Allahu i lartësuar, të cilin i adhuronte edhe Isai alayhis salam, si dhe e ama e tij të dëlir Mërjeme. Tashma Hazret Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka ardhur sipas profecive të profetëve të mëparshëm, duke mbartur ligjin e fundit dhe të përsosur të Kuranit. Tashmë, vetëm ky është libri ku gjendet shpëtimi. Ai është qelsi për t'ju afruar Zotit dhe mjet për të mbarsuar jetën e kësaj bote dhe të ahiretit. Por të gjitha këto mos mbetshin vetëm mëtime dhe slogane, por të zbatohen në jetën tonë. Ne duhet të njoftojmë se argumenti për vërtetësinë e Islamit është se në ndjekje të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam ka ardhur Mesiu premtuar alayhis salam, i cili në lidhje me kryesin ton, ai jo vetëm se dëgjon lutjet tona, por edhe i pranon dhe sipas premtimeve të tij, po shfaqet edhe shenjat për ti. Se mbi jetesa e kësaj bote gjendet në pranimin e Mesihut të premtuar alayhis salam dhe lidhja e sinqertë dhe e gjallë me Allahun e lartësuar. Mund të realizohet duke afruar Mesihut të premtuar alayhis salam. Por vallë, a mund të themi pa frikë këto gjëra? Apo duhet të ndalemi për një çast për të menduar a ti them apo mos i them? Po nëse dikush më sfidon në pranimin e lutjeve, atëherë ata pranoj atë apo jo? A në të vërtet kam lidhje me Zotin? A me të vërtet orvatem sinqerisht për të përshtatur jetën time sipas porosive të Zotit, duke pasur dashurinë dhe druajtjen e tij? Nëse përgjigjja është jo, atëherë si mund të bëj thirrje të tjerëve, ndërkohë mua më mungon ndërgjegjësimi i përgjegjësisë së të qenit musliman ahmedian. Unë si mund të thoras të tjerëve se jaro Mesihu anë ko tha wo to a chuka. Do më thënë, o miqtë e mi, ai Mesihi i cili pritet të vinte tashmë ka ardhur. A njerëzit nuk do të më pyesin se çfarë ndryshimi ka sjell ky Mesihi në jetën tënde? Pra, derisa ti më fton për të pranuar Mesihun e premtuar dhe më tërheq ndaj reformës së pastër në jetë, atëherë së pari më trego se çfarë ndryshimesh ke sjell ti në jetën tënde. Derisa më tregon se pranimi i Mesihut të premtuar alayhis salam përforcon lidhjen me Zotin e lartësuar, atëherë sa shumë je afruar me Zotin tënd? Feja juaj ju porosit për t'ju përmbajtur së drejtës hyjnore, duke adhuruar atë. Madje Kurani famlar të thotë se qëllimi i jetës së njeriu është adhurimi i Zotit dhe për këtë qëllim ai është krijuar. Atëherë më trego se sa namaz e falni ju me xhamat. Xhamin e keni ndërtuar mjaft të bukur, por hieshia e xhamis vjen përmes atyre që falen në të.
Besimtarët i ashtojnë shkëlqimin dhe bukurinë xhamis. Vall, a faleni 5 herë në ditë në xhami? A përmbushni të drejtat njerëzore? Kurani famlar ju porosit që të bëheni populli më i mirë, i cili të jetë në dobi të njerëzve, duke këshilluar për vepra të mira dhe duke ndaluar nga të këqijat. Njerëzit do të na pyesin se a mos vallë përmbushkeni detyrën vetëm duke predikuar të tjerët? Nëse jo, atëherë kontrolloni veten tuaj. Se vallë, a veprua keni vetë ashtu siç predikoni? Njerëzit do t'ju pyesin. Njerëzit do t'ju pyesin se fol keni bukur rreth mirësjelljes ndaj farefisë dhe të afërmëve të tjerë. Por vallë, a përpus ka sjellja juaj me këtë parim? Na këshilloni që të kujdesemi për amanetet dhe të mbrojmë fjalën e dhënë. Por vallë, ju vetë a kujdeseni për amanetet tuaja dhe mbani premtimet tuaja. Në mësoni për sakrifica dhe për ullësi, por a i shprehin veprat dhe fjalët tuaja këto? Ju në tregoni se Islami porosit për të larguar nga paragjykimet, por vallë, a veproni ju me mirdashje dhe gjykime të drejta në jetën tuaj? Ju thoni se Kurani në porosit për të përmbajtur sinqeritetit dhe fjalës së vërtetë. Por unë kam vretur se në mjaft raste ju për të arritur disa interese vetjake, veproni me gënjeshtra, me mashtrime. Ju në këshilloni për të përmbajtur dhe për të frenuar zemërimin dhe për të vepruar me bujari dhe butësi. Sigurisht një këshill e tillë është e dobishme, por vallë, a veproni edhe ju kështu në çështjet tuaja të përditshme? Ju më tregoni se një ndër mësimet më të bukura të Islamit është se për vendosin e drejtësisë, mos në nxit urrëtia apo marrëmitësia e kundërshtarit, që të veprojmë me padrejtësi ndaj tij dhe t'i shkelim të drejtën. Vallë, a mundoheni edhe ju për t'i falur të tjerët? Dhe a përpiqeni për të arritur këtë shkallë të lartë të drejtësisë? Të gjitha porositë dhe këshillat e Kuranit që na keni treguar janë të shkëlqyera, por ju a veproni sipas tyre? Ju për muslimanët e tjerë thoni se ata nuk e kanë pranuar mësimin e premtuar, prandaj po i presin kokën njëri tjetrit dhe nuk shfaqet ajo vllazëri dhe mëshirë reciproke midis tyre që sipas Kuranit duhet të ekzistojë midis besimtarëve. Megjithatë, ju që keni pranuar dhe besuar mësimin e premtuar selam, dhe çdo vepër juaja duhet të jetë plotësisht konform Kuranit. Por nëse nuk është ashtu, atëherë çfarë gjepurash na tregoni dhe për cilën revolucion shpirtëror dhe veprues na bëni thirrje? Ju dhe ne jemi njësoj. Ku qëndron dallimi midis nesh dhe jush? Pra, duhet të dini gjithmonë se kudo një person jeton dhe identifikohet si musliman ahmedian, atij i rriten shumë përgjegjësit. Ai nuk mbetet më thjesht një musliman ahmedian, por bëhet përfaqësues i Mesihut të premtuar. Pikërisht për këtë arsye Mesihu premtuar selam kishte thënë: "Mos poshtroni emrin tim pasi që më keni pranuar." Pra, sjellja e keqe e një muslimani ahmedian nuk mbetet vetëm tek ai, por ajo shtrihet deri te Mesihu premtuar. Çdo musliman ahmedian duhet të ketë parasysh këtë porosi. Kur ne do të vëdësohemi për këtë përgjegjësinë tonën, atëherë secili nga ne do të bëhet ambasadori i ahmediatit. Çdo njohje dhe paraqitje dhe prezantimi do t'i lartësojë gradën në sy të njerëzve dhe ata do t'ju afrohen me konsiderata të larta. Ju atëherë do të bëheni përfaqësues të Mesihut të premtuar dhe atëherë mund të jeni të aftë për t'ju përgjigjur denjësisht detyrës së thirrjes dhe do të jeni të denjë për t'u drejtuar banorëve të tokës, dunjan dhe ahiretin. Atëherë do të thithni mirësitë e Zotit, do të tërhiqni mirësitë e Zotit. Andaj të gjithë ne duhet të veprojmë për të arritur këtë shkallë. Duhet të zbukurojmë dhe të stolisim faljet tona, namazet tona të 5 vakteve dhe të përmbushim të drejtën e xhamisë.
Përveç obligimeve, duhet të lidhemi me Zotin edhe përmes ibadeteve nafile. Duhet të kushtojmë vëmendjen e duhur të drejtave njerëzore. Çdo musliman ahmedian, qoftë burr apo grua, duhet të ndërgjegjësohet për detyrat e tyre. Ne me ëndje të madhe u themi të tjerëve se kjo xhami quhet Xhamia Meryem. Të gjithë nderojnë dhe respektojnë atë gruan fisnike. Ne themi se ajo është një figurë e dashur si për ju edhe për ne. Ajo është e dashur për ne jo vetëm se është e ama e Isait alayhis salam, por duke parë fisnikërinë dhe devotshmërinë e saj shembullore, Zoti porositi se besimtarët duhet të përvetsojnë virtytet si ajo. Ajo mbrojti nderin e saj vetëm duke u druajtur pëlqimit dhe druajtjes së Zotit. Ajo është e besnike ndaj Zotit në mënyrë të përkryer. Ajo është e sinqertë, e dëlirë dhe e drejtë. Prandaj Allah lartësuar porosit çdo musliman, qoftë mashkull apo femër, për të përvetësuar ato veti dhe ato cilësi që zbukurojnë besimtarin, me të cilat cilësohej Hazrat Meryemja. Do të bëjë thirrje edhe vajzave dhe grave ahmedian. Se nëse qytetarët e këtushëm vetëm i nderojnë dhe respektojnë Meryemin, por nuk i ndjekin modelin e saj, atëherë kjo është mangësia e tyre. Muslimani i vërtet duhet i nënshtrohet Zotit besnikërisht, ashtu siç ishte Hazrat Meryemja. Ato duhet u binden porosive të Allahut, dhe një ndër ato porosi është ruajtja e nderit dhe mbulesë, të cilat i përshkruan edhe Kurani. Prandaj, përveç adhurimit të Zotit, ju duhet të kujdeseni edhe për veshjet tuaja. Allahu mundsoft të gjithëve për të kaluar jetën në përputhje me pëlqimin e Tij, dhe na mundsoft të bëhemi besimtar të vërtet. Në vend që të zhytemi në dynja, të përmbushim të drejtën e adhurimit dhe përkushtimit ndaj Zotit. Zoti na bëft për atyre që respektojnë dhe kujdesen për të drejtat reciproke. Mesih premtull selam në këshillon. Ai thot, unë ju them sinqerisht se kjo është mundësi që Allah i lartësuar ka krijuar për ata që janë me fat. I bekuar është vetëm ai. I bekuar është vetëm ai që përfiton prej saj. Ju pra përfiton prej kësaj mundësie. I bekuar është ai që përfiton prej saj. Ju që jeni lidhur me mua, mos u kënaqni se keni arritur gjithçka. Është e vërtetë se jeni më të afërt dhe më të drejtë karshi atyre që ndoqën rrugën e mohimit dhe kundërshtimit. Ata përmes mohimit dhe fyrjes së tyre kanë tërhequr zemërimin e Zotit, ndërsa ju, fal mirdashjes dhe sinqeritetit tuaj, u përpoqet të mbroni veten, të shpëtoni veten. Megjithatë, e vërteta është se jeni në prag të atij burimi që Zoti ka krijuar për të fituar përjetësinë. Ju mbetet vetëm për t'i ofruar atij burimi dhe për të pirë ujë prej tij. Andaj kërkojini Zotit që ai t'ju shuaj etjen, sepse pa lejen e tij asgjë nuk mund të bëhet. Është Zoti që ju mundson. Unë jam i bindur se kushdo që shuan etjen nga ky burim nuk do të shkatërrohet, sepse ky ujë ju fal jetën dhe ju shpëton nga shkatrimi dhe ju mbron nga sulmet e shejtanit. Si mund të ngopeni nga ky burim? Si mund të ngopeni nga ky burim? Vetëm duke përmbushur dy të drejtat. Njëra prej tyre i përket Zotit, ndërsa tjetra krijesës së Tij. Allah në mundsoft për të përmbushur gjatë gjithë jetës këto të drejta dhe të tërheqim sa më shumë bekime dhe mirësi nga ky burim jetëdhënës. Allah në aftësoft për të përcjell këto bekime edhe të tjerëve. Tashmë do të tregoj disa të dhëna në lidhur me këtë xhami, sepse kudo në botë ka mjaft interes edhe për të dhënat
e xhamive dhe ndërtimeve. Unë kisha hedhur gurthemelin e kësaj xhamie në shtator të 2010-s. Sipërfaqja e këtij trualli është rreth 2400 metra katror. Pjesa e ndërtuar e xhamisë është 217 metër katror. Ky truall ishte blerë në vitin 2009 dhe kishte kushtuar 515.000 euro. Në këtë truall ekzistonte edhe një shtëpi, një banesë. Pastaj për ndërtimin e xhamisë janë shpenzuar 1.100.000 euro, duke përfshirë edhe salën kryesore apo holin kryesor dhe hapësirë që është ngjitur me këtë sallë. 200 persona mund të falen njëkohësisht në këtë xhami. Ngjitur me këtë xhami janë edhe 2 zyra, siç ju kam thënë që këtu ndodhet edhe një shtëpi brenda këtij trualli që ishte blerë, e cila kishte 3 dhoma dhe kuzhinë. Ka edhe hapësirë për të parkuar makina, ku mund të parkohen 17 makina. Edhe vendndodhja është mjaft e përshtatshme. Këtu shumë afër zhvillohet gara e kuajve, pra është një fush garash që ndodhet shumë afër xhamisë. Edhe prej aty xhamia duket mjaft e qartë. Këtu zhvillohet edhe një fest e famshme dhe personalitete të shquara vinë edhe për të parë garën e kuajve dhe pra pamja e xhamisë është mjaft tërheqëse nga ajo fush. Në këtë fest marrin pjesë përafërsisht 40.000 veta nga kjo zonë. Prandaj edhe ajo do të shërbejë për njohjen dhe për njohjen e xhamisë, sepse edhe njerëzit do të vinë nga jashtë. Kjo është një zonë mjaft e populluar. Çdo ditë qindra persona kalojnë nga kjo zonë. Këtu afër edhe ndodhet edhe një konvik studentesh. Edhe aeroporti i Galwes është vetëm ndodhet në një distancë për 10 minutash. Këtu janë blerë edhe 2 shtëpi që kanë akomodim të përshtatshëm. Megjithatë, Zoti e bekoft këtë kompleks dhe u mundsoft të gjithë besimtarëve për të përmbushur të drejtën e kësaj xhamie. Amin. Allahumma amin. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.